Mirdita, mirdita, sot Shqipëria mori viston për hapjen e negociatave për antarësimin bëshkimin Europian. Më në fund se për atë zotë u bëmbajat, shtyje, shtyje, sa jo, loj, loj, vicklash. Po, ne nuk lodhemi, nuk tundemi nga jona, dhe me gjithë se kjo botë nuk është vëdulluar kur kolaj për Shqiptarët, Shqipëria nuk ka për të humbur asnjë betejë dhe asnjë luftë. As betejën me virusin e vjetër të organizmit tonë shtetëror, që do të shkatërrojmë deri në fund me reforma modernizuese e me durim, as betejën me virusin arkaik të paragjykimeve, të cathuajve, ndaj nesh, që do të asgjësojmë pak e nga pak me të vërtetat tona e me durim, as luftën me këtë virusin e ri që po i bën zbor gjithë botës, që ta zbrapsim me forcën e rezistencës sonë e me durim të shumë fishuar. Poja në blok nga 27 shtete anëtarë, dera e dhomës pritjes së shtëpisë së Bashkimit Evropian u hap më në fund. Në një kohë të mallkuar kur dyert e të gjitha shtëpive tona janë mbyllura dhe shtëpitë tona nuk presim dot askënd. Shqipëria hyri në një fazë të re të historisë saj, mur në mes të një lufte botërore që askush nuk e di akoma kur do të mbarojë. Ky sot më është një lajm i bukur, edhe pse i vonuar, jo për shkakun ton, që sidoqoftë nuk kemi humbur asnjë ditë, duke punuar dhe duke i bërë detyrat e shtëpisë. Njësoj si ta kishim marr pun, qyse e merituam. Po njësoj do vazhdojmë dhe po njësoj do t'i bëjmë të gjitha detyrat e kësaj shtëpie. Jo se na kërkojnë ata që sot na thanë më në fund po, po se na kërkon amaneti i të parëve dhe borxhi që u kemi fëmijëve ta. Ne nuk do ndalemi në plotësimin e çdo detyre deri sa të hymë e të ulemi në dhomën e madhe të ndenjes në shtëpinë e Bashkimit Evropian, ku më në fund fëmijët tanë do të luajnë në të gjithin kopësht të fëmijëve të mbarë Europës, dhe ku më në fund e shtrat e rilindasve të heronjve tanë do të prehen të qeta në varezat e dëshmorëve të Europës. Ku më në fund do të valvitet i barabartë mes barabartësh edhe flamuri i mrekullueshëm, ku qezi i Gjergj Kastrioti. Por deri atje rruga vazhdon dhe është ende e përpjetë dhe puna për të bërë është ende e madhe. Nuk do të bëni fest edhe sikur kjo po e shumë pritur dhe plotësisht merituar për disa kohësh ta gjente në kohë paqe. Por sot ka vetëm një fest në mendin time. Festa e çlirimit nga ky armik i padukshëm që na ka sulmuar egërsisht. Sot unë jetoj çdo ditë për atë ditë. Atë ditë madhe e çlirimit kur do ta kemi dalë ti mbijetojmë kësaj lufte duke ulur me gjithçka kemi mundur humbjet e jetëve dhe lehtësuar vuajtjet e saj të mëdha. Fal rezistencës sonë popullore. E dua ditë si një ditë lotësh dhimbje për ata që nuk mbijetuan dot plagëve të sulmit armik. E pastaj edhe lodhës gëzimi për shpëtimin e mira jetëve, falë solidaritetit mafë, kombëtar e njërzor të familjes së bashkuar shqiptare që i vuri kufirin të këthana armikut. E dua ditë si një ditë madhe vedije e kombëtare dhe qytetare, për forcën dhe për mirësin e shpirtit shqiptare, që po sprovohet fort në këtë luft, e cila jam për ditë e më i bindur, do të na forcoj edhe na bëjmë më të mirë si njerëz, po edhe si vend. Binduni për këtë bashkë me mua, dhe kini besim dhe bëni durim, motra e vëllezër. E ndërkohë le të shohim bashkërisht në këtë të përditshme, të hatashme, jo vetëm errësirën e kohës mallkuar që po kalojmë, po dhe dritën. Dritën që ka sjellë në vete kjo errësirë. Dritën që na kujton se jemi të gjithë njësoj, pa dallim feje, krahine, ideje, apo statusi social. Jemi të pandashëm nga njëri tjetri,
në këtë atë. Përsa kohë do të kemi frymë dhe nuk kemi se si jemi tjetër përveç se antar të së njëjtës familje shqiptare. Që sot, kur jemi të ndaluar të jetojmë siç jemi mësuar për ditë, na jepet mundësia të kuptojmë se sa shumë dhe se sa kohë qahemi në të përditshmen tonë. Le të shohim këtë errësirë dritën. Dritën që na kujton se sa e shkurtër dhe çmuar është jeta dhe se sa jetike është të kuptojmë vlerën e njëri tjetrit. E sa shumë kohë dhe energji na i marrin kotësirat në jetën e përditshme me të cilën jemi mësuar. Le ta shohim në këtë errësirë se sa e çmuar është drita e familjes dhe jeta e përbashkët në shtëpitë tona. Që aq pak e vlerësojmë si ç'është, një dhuratë e paçmueshme, kur e përditshmja jon na rrëmben me gjëra të tjera dhe ai shumë e marrit mirëqen, duke harruar të gëzohemi e të kujdesemi për të pa pushim, duke ushqyer me energji. Le ta shohim në këtë errësirë dritën që na ndihmon të kuptojmë fare qartë se sa i madh mund të jetë durimi ynë i shqiptarëve të paduruar për të përballuar vështirësi të jashtëzakonshme. Se sa i madh mund të jetë vullneti ynë i shqiptarëve që nuk bëhen dot bashk për t'ia dalë bashk në një qëllim të përbashkët. Se sa e madhe është rezerva e energjive dhe solidaritetit tonë si njerëz dhe si popull i Shqipërisë, e cila me demek nuk bëhet. Miq, poja e 20-me e 27 shteteve anëtare të Bashkimit Evropian vjen pas një tjetër poje, kuptim plot, asaj të konferencës donatorëve në Bruxelles në 17 shkurt. Ku një zëri Bashkimi Evropian bashk me plot vende të tjera na dha shenjën kuptim plot të një respekti që shkon përtej bamirësisë. Respekt për Shqipërinë, respekt për njerëzit e këtij vendi dhe respekt për përpjekjet tona të mëdha, serioze, të pandërprera që ta bëjmë këtë vend një shtet të respektuar në familjen e shteteve evropiane. Ka marrë goxha mesazhe për gëzimin nga kolegë dhe miqtë huaj për masat shtrënguese që kemi marrë, për shpejtësinë me të cilën kemi vepruar, për mënyrën se si po e zhvillojmë luftën ku jemi përfshirë. Kam shumë besim se me kontributin e secilit prej jush, Shqipëria do të dalë kryelart nga kjo luftë dhe respekti për këtë vend dhe për shtetin tonë do të rritet edhe më tej pas kësaj lufte. Por kjo do të jetë thjesht rrjedhoi dhe jo qëllim i luftës që ne po bëjmë e do të bëjmë për ditë, jo për botën, po për veten. Jo për BE-n, po për Shqipërinë. Jo për të fituar respektin e tuajve, po për të merituar në radhë parë respektin e fëmijëve tanë. Për mënyrën se si ne e zhvilluam edhe këtë luftë. Mi bëni halal për sërritjet e vazhdushme të apeleve të mia. Mi bëni halal mesazhet e mia ku shpesh fjalët kanë tone të forta. Mi bëni halal kujtesat e mia të përsëritura, pa pushim, për të këqijat e mëdha që na rrezikojnë nëse nuk jemi të kujdesshëm çdo sekond. Unë nuk dua t'ju mërzis, nuk dua t'ju lodh, nuk dua as pak t'ju friksoj, por jam i detyruar të këmbngul deri në bezdi me komunikime të shpeshta me ju, sepse dua t'ju përcjell sa më shumë shqetësimin e madh që kam për secilin për jush dhe për ju të gjithë bashkë. Më shumë se asnjëherë ju jeni familja ime dhe asgjë që do të bëja për familjen time në një hall të veçantë nuk do ta lë kurse si pa bërë për këdo nga ju që ka një hall të veçantë. Sot kam dhënë miratimin për disbursimin e mbështetjes financiare mujore për periudhën e luftës të atyre mes jush që e kanë edhe hallin më të madh se të gjithë ne të tjerët.
Këpunësuar dhe të punësuar një biznes vogël që kanë dalur punën, familje që jetojnë me ndime ekonomike, apo të papun të asistuar nga shteti. Regjistrat e shtetit shumë e paga mujore dhe deklaruara në biznes në vogël është 731 milion lek të reja. Por, dëgjojmë me mendje. Në regjistrin e deklarimeve mujore, shpesher paga e vetme e deklaruar në shtet nga një biznes i vogël është ajo e krye familjarit, e cila përgjithsisht deklarohet në kufit e pagës minimale. Rruga e shkurtër dhe më e thjeshta në të rast, do të ishte të thoshim sot, dakord, ne po japim krye familjarit pagën minimale deklaruar nga i vet, dhe jemi në rregull me aritmetikën e regjistrit të pagave të deklaruarat atyre që sot nuk punojnë për shkak se u zhbyllur biznesi i vogël. Pra 710 milion janë pagat deklaruara nga biznesi i vogël, 710 milion po shpërndajmë edhe ne me logjikën e ligjit jemi në rregull, kemi shlyer detyrimin tonë. Por ka një shprehje të bukur popullin, kur thot i takon me ligj dhe me zakon. Dhe pra, ne dim se ka shumë familje dhe punësuara ku shëmbulli tipik, kryefamiliari deklaron pagën e ti minimale, por bashkëshorten e deklaron të punësuar pa pagë. Tani, mirë ligji kur i thonë, po zakoni si e do në këtë luftë. Sepse jemi të gjithë një familje e madhe jo me flifjalë, por në fakt. Dhe prandaj, nuk mund të mjaftohemi me aritmetikën e numrit të vetëpunësuarve me pagesë të deklaruar që sot nuk punojnë për shkak të mbylljes aktivitetit. Kështu që ne do të shkojmë përtej këtij numri, në mënyrë që të gjitha qelizave familjare të këtij vendi, të cilat nuk po funksionojnë normalisht dhe ushqehen nga biznesi i vogël që është mbyllur, të mos mungojë jo gjitha ajo që kanë në kohë paqe natyrisht, po e gjitha ajo që ne, familja e madhe, mund të bëjmë për ta në këtë kohë lufte. Japse ne do t'ja japim edhe gruas atij kryefamiliarit që përmenda më lart pagën e luftës. Në këtë mënyrë, çdo i regjistruar me pagë, pa pagë, si i vetëpunësuar nga familja në biznes vogël, do të marrë një pagë lufte. Dhe shuma 710 milion lek të reja e pagave të deklaruara nga ata që e kanë mbyllur biznesin e vogël në kohë lufte, do të bëhet 1.757 miliard lek të reja. Pra shteti do të japë biznesit vogël dy fishin e shumës së deklaruar si pagesa në kohë paqe, duke kompensuar kështu të gjithë punësuarit apo të vetë punësuarit në një biznes vogël që nuk punojnë dot sot për shkak të luftës. Pavarësisht nëse në kohë paqe, shumësyresh figurojnë si të punësuar pa pagë në biznesin e tyre familjar. Këta janë plot 60.420 persona që nuk do t'i lëmë vetëm. Po kështu, shuma që shteti shqiptar në kohë paqe paguan për familjet në kategorinë e ndihmës ekonomike është 340 milion lek të reja në muaj. Po të vazhdojmë të paguajmë po kaq, me ligj jemi në rregull, po me zakon në rregull jemi. Ne e dim që në ato familje realisht të nevojë gjatë kohës paqes dikush dele bën edhe ndonjë punë tek tuk në të zezë. Për një shishe qumë është më shumë për fëmijët kur i thonë fjalës. Prandaj që jemi në rregull, jo vetëm me ligj po dhe me zakon, ne do të shpërndajmë për familjet në ndihmë ekonomike dy fishin e shumës që shpërndajmë në kohë paqe. Dy fishin. Pra, ndihma ekonomike gjatë luftës për 70.000 familjet që figurojnë në regjistrin e ndihmës shtetërore do të dyfishohet. Kështu e do zakoni një familje kur e gjen një hallë si ky që i ka rënë kokë familjes sonë të madhe shqiptare. Kemi në regjistrin e ndihmës shtetërore edhe të papunët
që përfitojnë pagesë pa punësi. Dy fish do ta bëjmë edhe pagesën e papunësisë. Sepse nuk është kohë për të parë si llogaritar vetëm strikt ligjin, po për të respektuar si shqiptar edhe zakonin. Mi shtrejt motoja ti nuk do jesh kur vetëm, nuk është thjesht një slogan që tingëllon mirë, nuk është as thjesht një këngë që tingëllon bukur, po është vija e profilit të qeverisë që unë drejtoj dhe busulla ime e orientimit në jetën e përditshme, kur ndeshëm vazhdimisht me hallet e njerëzve. Sot unë dua që askush nga ata që janë më në hall, brenda hallit që ka rënë mbi çdo familje shqiptare, të mos ndjehet vetëm. Dhe sot më shumë se kur është dita për t'ju qenë pranë të gjithë atyre që janë hallexhinjtë më të mëdhej. Ne nuk kemi që bëjmë vdekjes kur ajo vjen për të marrë dikë prej nesh. E sot kur bota mbarë, po përjeton ankthin e përditshëm trokitjeve të vdekjes, që përmes të agresionit vrasëtar shkon derëm-derë dhe kërkon njerëz në dyert e çdo shteti pa dallim masi e zhvillimi, ne kemi vetëm një rrugë, t'ia zënë vdekjes të gjitha rrugët që ajo të mos trokas dot në të gjitha dyert ku mund trokas për ndryshe, po e lam të kaloj pa pengesa shumë të forta. Do të humbasim edhe ne njerëz të dashur, siç po humbasin të tërë shtetet. Por pikërisht pse jemi më të vegjël, a numër, se shumë popuj tjerë, ne duhet bëjmë çmosin që të humbasim sa më pak jetë shqiptare në këtë luftë. Luksemburgu është shumë më i vogël në territor dhe goxha më i vogël në popullsi se ne. Po është një nga vendet më të pasur të mbar planetit, që sot po vuan shumë më shumë se ne, sepse nuk i mori masat tona në kohë si që i morëm ne. Janë 600.000 kusur njerëz, dhe sot kanë 875 të infektuar dhe 8 të vdekur. Ata s'kanë familje ndim ekonomike, dhe nuk kanë probleme ushqimore apo jetike të asnjë natyre, po ja që në këtë luft, nuk që nga puna sa buk dhe sa parake, po si lufton dhe sa reziston. Në një luft si kjo, vendos strategjia e masave, jo numri ushtarëve. Vendos koha kur masat meren, jo lloji i tyre që është njësoj për gjithë. Vendos fuqia e solidarizimit të qytetarëve me shtetin, që në këtë luft duhet jenë si një familje e vetme, ku se cili i vepron në unitet me rregullin e përbashkët. Dhe prandaj, ndër tjera, në këtë luft familjare shqiptare, si një shtet, një popull, një qeveri, të bërë një trupi vetëm, 123.000 familje, më në hallë se tjerat të këti vëndi, duhet ndihmuar, jo vetëm me ligjë, po edhe me zakon. Nuk vdes njeriu edhe po të rri pa ngrënë 20 ditë, edhe po të rri mbyllur pa parë njëri tjetër me sy 20 vjetë. Por mbështetja e veçantë për të 123.000 familje nuk është as nga halli se do vdesin për bukë, as nga frika se do dalin rrugve për të mos vdekur, por nga nevoja po aq etike e kësaj lufte, që ata të mos ndjehen të veçuar, mos ndjehen braktisur, mos ndjehen vetëm dhe të pamotivuar shpirtërisht, për ta bërë këtë luftë si gjithë tjerët deri në fund brenda familjes madhe të Bashkuar Shqiptare. Vetëm kështu ne jo vetëm nuk do të dalim kokulur nga kjo luftë, po do të bëhemi më të mirë dhe do të jemi më të fortë si popull e si shtet. Kur pas shirimit të rifilloj jeta normale në Shqiprin, që do të filloj të negocioj me Bashkimin Europian antarësimin e saj të shumë ndërruar në familjen e madhe të popujve të Europës së Bashkuar. Zoti i Shqiptarve është i madh. Ju bekoft gjithë.